Në Shkodër mbetjet urbane dhe gomat të ndaluara me ligj vijojnë të digje në afërsitë të zonës së banuar pranë lumit Kir, duke përhapur nga dorët e tymit që rrezikojnë jetën e banorëve. Ndollemi në brigjet e lumit Kir, i cili gjatë viteve të fundit është kthyer pikërisht në një vend të depozitimit, jo vetëm të mbetjeve urbane, por edhe atyre inerte. Pas krave të mi, persona të pa identifikuar kanë ndezur këtë vatër aktive të zjarrit duke bërë djegje në mbeturinave, por edhe të gomave, mbetjet e të cilave më pas i përdorin për t'i shitur për skrap. Mjedisi në këtë zonë, vitet e fundit është kthyer në vend depozitim të mbetjeve urbane dhe atyre inerte, duke devijuar rrjedhën e lumit dhe në të njëjtën kohë, duke bërë që një pjesë e mbetjeve të përfundojnë nga rrjedha e Kirit në Bregdet. Landfilli Bushatit, ndërtuar vite më parë për trajtimin e mbetjeve, vijon të mos presë të gjitha mbeturinat e bashkisë Shkodër. Jo vetëm brigjet e lumit Kir në fshatin Bardhaj apo tek varrezat e dëshmorëve, por edhe qyteti i Shkodrës vuan nga prezenca e lartë e mbetjeve. Mjafton një vëzhgim në lagje për të parë precipitimin e situatës, ku kazanat e mbetjeve lihen pa u pastruar me ditë të tëra. Në bashki fajsojnë kontratën e vjetër që kanë trashëguar, por harrojnë se ligje përcakton qartë përmes klauzulave që për mos përmbushje të detyrimeve nga njëra palë, lindet drejta e ndëshkimit të firmës pastruese ose prishjes së marrëveshjes. Kjo gjë nuk ka ndodhur deri më sot, ndërsa Shkodra ndodhet çdo ditë nga mbetjet urbane.